Shefja e lartë e Bashkimit Evropian për politikat e jashtme dhe sigurinë, Catherine Ashton, ka bërë thirrje për lirimin e presidentit tashmë të rrëzuar egjiptian Mohamed Morsi. Ish udhëheqësi ka qenë në arrest në një vend të fshehtë prej datës 3 korrik, kur ushtria e rrëzoi atë nga pushteti përmes protestave masive që bënin thirrje për dorëheqjen e tij. Unë besoj se ai duhet liruar dhe unë besoj se të burgosurit politik duhen liruar. Do të më pëlqente ta kisha takuar, e megjithatë në pamundësi u informova mbi gjendjen e tij dhe mora vesh se janë duke u kujdesur për të. Ajo u takua me përfaqësuesit e vëllazërisë muslimane, të cilët u shprehen se Bashkimi Evropian akoma nuk ka ofruar një zgjidhje për krizën e cila ka mbërthyer Egjiptin. Për krahësit Mursi u zotuan se do të mbeten në rrugët e Kairos derisa njeriu që ata zgjodhën do të kthehet në pushtet. 70 protestues pro Mursi u arrestuan të mërkurën pas përleshjeve të dhunshme të martën, ku edhe vdiqën 7 veta. Tensioni është në rritje në Kairo.